Përshëndesim të gjithëve, Shkëndija merr fitore 25 në Kupën e Evropës në takimin e 70 në Europë, trajneri Artim Polloxhani këtu për të përgjigjur pyetjeve tuaja. Patjetër që e priqim një ndeshje të vështirë, por që në momentin që rezultati është i tillë, duhet t'i përgëzoj çunat për rezultatin e thellë. Patjetër që brenda lojës ka problematika të ndryshme që ne duhet me patjetër që t'i korrigjojmë, sepse do na duhen për vazhdimsi. Kjo fitore na shërben pikërisht për këtë vazhdimsim, për moral, edhe që të na ndihmoj pastaj në atë rrugtimin tonë duke u kthyer ke pyetja që duam të shkojmë sa më gjatë në Kupat e Evropës. Viti i kaluar ka qenë jashtëzakonisht i suksesshëm në aspektin e Kupave të Evropës, sepse përveç që ka rrit nivelin ose ka rrit ratingun e futbollit në Maqedoni në përgjithësi, patjetër që edhe në aspektin e klubit ka pas një rritje jashtëzakonisht të madhe. Që do të thotë, ne duhet të provojmë që ta përsërisim atë sukses, sepse është jashtëzakonisht i bukur kur përsëritet. Që do të thotë, duhet t'japim maksimumin që të mos rrim në atë nivel që i kemi kap Kupat e Evropës ose grupet në Conference League, edhe të vazhdojmë në atë nivel. Patjetër që duam që të përsërisim, sepse siç e thash, është jashtëzakonisht e bukur nëse përsëritet. Si për aspektin e klubit, ashtu edhe përgjithësi futbollit në Maqedoni. Patjetër që nga ana psikologjike është një rezultat që na jep komoditetin që edhe ndeshjen e kthimit të jemi me një impakt jashtëzakonisht të rëndësishëm. Për sa i përket ndeshjes si ndeshje, unë mendoj që ka pas gabime plot që ne duhet me patjetër që t'i korrigjojmë. Duke heq shpetkun e rezultatit, ka pas gjëra, për shembull manovër që e kemi me patjetër t'i korrigjojmë sepse do na duhen pastaj për vazhdimsi. Duke pas parasysh pastaj edhe vështirësinë e barit sintetik, unë mendoj që nga ana morale do na vlej jashtëzakonisht shumë, nga ana e asaj që çunat dhan maksimumin, por që duke u fut pastaj në analizë për ditën e nesërme, ato gabime që kemi bërë është me patjetër që t'i korrigjojmë. Për sa i përket aspektit personal, patjetër që ju e dini që emocionet për këtë klub janë të larta. Unë jam i lumtur që fitoren e parë në Kupat e Evropës e kam me klubin tim në zemrës praktikisht, dhe du që ky rrugtim ose kjo ëndër të vazhdoj akoma. Tani për sa i përket lojtarëve, jam jashtëzakonisht i lumtur sepse pjesa e sulmit të gjithë shënuan gole dhe kjo do na shërbej për vazhdimsinë jashtëzakonisht. Për sa i përket prap atyre lojtarëve që tani kanë ardhur, paraqitje pozitive të gjithë që debutuan, sepse patjetër që është mjedis tjetër, është ambient tjetër dhe duhet përshtatje. Okej, ju falenderoj për vëmendjen dhe që ndoqët këtë konferencë për shtyp. Kthehet skuadra në Tetov për të përgatitur për ndeshjen e të njëjtësashme në Shkup nga ora 20, ndeshja e kthimit me Europa FC nga Gibraltari.